Fujifilm X10, është aparati më i ri i X-series nga Fujifilm. Ky aparat është shumë kompakt, ka disa opsione shumë interesante dhe ka një çmim goxha të favorshëm. Le ta diskutojmë së bashku pse. Një nga opsionet që Fujifilm ka sjell tek X10 është zvendësimi i dialeve standarde që përdor Fujifilmi me mod dial. Kjo është shumë e ngjashme me aparatet DSLR që kemi pas përdorur më përpara. Dhe si rjedhoj është shumë familjare me personat që nuk kanë kaluar akoma në mirrorless, por përdorin një aparat DSLR. Që do me thënë, ky aparati përmban një mod dial që ka manual, aperture priority, shutter speed priority, program dhe kështu me radhë, siç e kanë aparatet e vjetra DSLR. Kjo e bën një person që vjen nga DSLR-ja në aparatet mirrorless që të ndihet shumë rehat me trupin e X10-s, pasi është një gjë që me cilën është mësuar nga çdo lloj aparati. Megjithatë, ky aparat sjell edhe opsionet e reja që vijnë përmjet aparateve mirrorless. Ky aparat ka të njëjtën bateri si fillim me të gjithat aparatet e tjera të Fujifilmit, përveç X-T4, i cili ka bateri ndryshe. Ka të njëjtin procesor siç e ka X-T4, X-T3, X-T30, X-Pro3, X-100V-ja. Ka të njëjtin sensor, të njëjtin procesor me këto aparate dhe gjithashtu ka të njëjta teknologji që këto aparate ofrojnë, të njëjtën cilësi imazhi fantastike që ne jemi mësuar me Fujifilmin. Një tjetër ndryshim që është futur tek aparati X10 është që është vendosur ISO, është vendosur këtu, ngjitur me mod dial dhe Q button është po prap këtu dhe në njëjtën kohë ka një opsion të ri që është record, pra për të regjistruar video që ka një buton të dedikuar. Nuk regjistron video siç regjistrojnë përgjithsisht aparatet Fujifilm nëpërmjet butonit të shutterit, bën një tjetër funksion edhe për record video, por ka një buton të dedikuar që ti mund të regjistrosh video në çdo lloj modi që ti je. Një tjetër opsion shumë interesant mbi këtë aparat është që dial-i që është vendosur këtu tani mund të customizohet, pra mund të vendoset sipas nevojave tuaja. Automatikisht nga fabrika vjen që këtu ju mund të zgjidhni film simulation. Dhe kjo është një tjetër pikë shumë e rëndësishme pasi X10 vjen me të njëjtën film simulation siç vjen X4. Pra merr film simulation atë rinj që është Eterna Bleach Bypass dhe Classic Neck, të cilat unë i preferoj zakonisht shumë, sidomos Classic Neck është e preferuara ime në çdo lloj situate. Një gjë e cila më mungon mua nga aparatet e tjera, të them të drejtën, te X10 është mungesa e butonave këtu mbrapa, siç ka X3 dhe X4. Kjo e bën kontrollimin e aparatit shumë praktik, sidomos në rastet kur ti je me nxitim ose je në një moment dhe nuk do që të presësh kohën dhe është shumë e vështirë që ta kesh sa të gjesh menun. Megjithatë, aparati ka shumë opsione, pra ka shumë butona që mund t'i kustomizosh sipas nevojës. Mund t'i bësh ti që ky butoni këtu të jetë sipas dëshirës tënde, pra mos të jetë më ISO, po mund të jetë një çfarëdo lloj gjëje, edhe kjo, edhe çu që ka këtu, mund të jetë çfarëdo lloj komande sipas dëshirës tuaj. Por do ishte mirë që të kishte këto butona këto. Megjithatë, Fujifilm ka vendosur që mos i vendosi dhe nuk kemi çfarë të bëjmë tashmë. Aparati X10 ka gjithashtu një opsion shumë interesant që është flip screen. Pra, nëse doni që të regjistroni veten, ky është një ndër aparatet më të mirë për momentin. Jo vetëm sepse ka flip screen, është edhe touch screen, por në të njëjtën kohë ky aparat merr nga X4 stabilizimin në trup, që do thotë momentin që ju regjistroni video, ky aparati do jetë shumë praktik, pasi të kompenson për dridhjen e duarve dhe duket sikur aparati është duke xhiruar me gimbal. Sigurisht që kjo ka pak nevojë për punë nga ana juaj, sidomos që të mësohesh që ta përdorësh aparatin sikur të jetë në stativ, por është opsion shumë i mirë pasi eliminon 70-80% të dridhjeve të duarve që vijnë nga përdorimi i aparatit automatikisht. Një tjetër gjë shumë e rëndësishme është që ky aparat ka marrë disa opsione nga X4, siç janë IBIS që sapo përmendëm dhe në video ka marrë slow motionin që është deri në 240 frames per second, që është shumë e rëndësishme mendoj për video për ata që duan të bëjnë slow motion të dedikuar. Një tjetër karakteristikë shumë e rëndësishme e këtij aparati është që ky aparat është shumë kompakt, pra siç mund ta shohim është shumë i vogël. Domethënë, trupi i këtij aparati është edhe më i vogël se sa Flymat X3-shi. Domethënë, po ti shohim side by side, shife. Pra mund ta shohim që sepse ajo që ndodh është që unë e kam parë edhe në internet, edhe në foto, dhe duket sigurisht shumë i madh trupi, po faktikisht është shumë më i vogël nga ç'duket. Një tjetër gjë shumë e rëndësishme për këtë X10-ën është që ka gripi është shumë më i thellë tani. Që do të thonë përdorimin e këtij aparati e bën shumë më të mirë. Do të thonë është një gjë që unë e vlerësoj zakonisht shumë te ky aparat, sepse mund të mbahet në dorë shumë kollaj, ndryshe nga disa nga aparatet e Fujifilmit që janë më të vegjël, janë në këtë formasa përgjithsisht, por nuk kanë gripin e thellë dhe bën pak më të vështirë që ta mbash.
varet edhe nga persona përgjithsisht, sepse ka njerëz që i kanë duart e vogla dhe nuk e kanë shumë problem. Unë vetë e vlerësoj shumë gripin e madh që ka X10-a. Një tjetër opsion për këtë aparat në këtë çmim, që mund të duket si budallik, po ndonjëherë është të shpëton në mënyrë të pa imagjinueshme, është blici integruar. Unë mund të luaj gjithë ditën me këtë gjë. Shumë rëndësishme. Pra, le të themi që ky aparati është shumë i mirë menduar në formën e tij të vetë e dizenjuar për një treg specifik, por që jo domosdoshmërisht për atë treg. Domethënë është një aparat shumë i mirë menduar dhe ka disa opsione që janë realisht shumë të rëndësishme, sidomos në ditët e sotme kur njerëzit kanë nevojë që të bëjnë edhe foto, edhe video dhe duhet të jenë sa më praktik, le të themi. Megjithatë, në këtë çmim pak a shumë është edhe një aparat tjetër i cili për disa persona do bënte shumë më shumë sens se sa X10-a. Dhe ky aparat është, siç e përmendëm më përpara, është X3-shi. X3-shi ka të njëjtin sensor, ka të njëjtin procesor si X10-a, por vjen me disa opsione që janë më të mira se sa X10-a, por X10-a në njëjtën kohë ka disa opsione që janë më të mira se sa të X3-shi. Dhe le të shikojmë pak diferencat midis të dyve së bashku. E para, që është shumë e rëndësishme, është që X4 mund të suportoj video internal 10 bit, 420, H265, 60 frames per second 4K, që do të thotë, ky aparat xhiron deri në 30 frames per second internal, brenda, në kartë memorie, në 4K, ky aparat xhiron deri në 60 frames per second në 4K, nga brenda, që do me thënë, ti mund të përdorësh edhe një external HDMI, ta lidhësh me aparatin të X10-a dhe të marrësh po prap 422 10 bit video, por nuk është e njëjtë që ta kesh në memory card. Tjetër gjë shumë e rëndësishme për X3-shin krahasuar me X10-a në mendimin tim, është që X3-shi ka mundësinë që të bëj backup kur bën foto, pra ka vend për dy kartë memorie, krahasuar me X10-ën që ka vend vetëm për një kartë memorie. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ata që duan të bëjnë dasma ose evente shumë të rëndësishme që janë gjëra që nuk mund t'i përsëritësh një herë të dytë dhe je i detyruar që ti bësh një backup dhe ti ruash. Pra, pse është kjo e rëndësishme? Sepse mua më ka ndodhur për shkakun që më është prishur memory card ku kisha regjistruar gjitha fotot, fatmirësisht unë kisha ruajtur, por le të themi që ti po bën një dasëm dhe të digjet memory cardi që ti i ke bërë fotot. Atëherë, si do ta zgjidhësh këtë problem? Domethënë, është një tela shumë e madhe, le të themi, sepse ti nuk e përsërit të dasmën, është një gjë që ndodh vetëm një herë dhe nuk mund ta bësh prapë nga e para. Aty, në këtë rast, ti mund të përdorësh X3-shin, i cili bën backup, mund të vendosësh që te karta e dytë për shembull të ruajë të njëjtat foto që ruan te karta e parë, që edhe nëse ty digjet karta e parë të thyet apo ku diun, i ke të ruajtur gjithsesi te karta e dytë. Kjo është vetëm për fotot, ama, sepse për video X3-shi nuk bën backup në video. X4-a është ai që bën backupin edhe për video dhe për foto. Tjetër gjë shumë e rëndësishme është që X3-shi ka command dials këtu sipër. Do thonë ju po edhe X10-a ka, po, por X3-shi ka dialet e shënuar. Pra ky është i dedikuar për ISO-n. Ti e di që kur je duke shkrepur aparatin e ke ISO-n këtu sipër dhe shaterin e ke këtu sipër dhe mund të shohësh tek viewfinderi. Dhe në njëjtën kohë mua për shkakun më intereson shumë që ta shoh, sepse kur jam duke shkrepur, mjafton thjesht të jetë një sy aparati dhe e di se çfarë settings janë. Dhe menjëherë e di se ku duhet ta bëj ndryshimin. Për shkakun, nëse un jam duke shkrepur në diell dhe duhet dal kundra diellit, atëherë e di shumë mirë që do ta kaloj shaterin nga 1-4 mitat, po them do të kaloj në 1-500 ose 1-1 mitat. Dhe e kam parasysh dhe kaloj direkt. Ndërkohë që me këtë nuk mund ta shoh direkt sipër, po duhet hap ekranin ose të shikoj viewfinderin dhe të them, "Oh, shateri është kaq apo ISO është kaq kështu më radh." Tjetër gjë e rëndësishme e X3-shit është që suporton battery grip. Kjo është shumë e rëndësishme, sidomos për ata që shkrepin shumë, jashtëzakonisht shumë. Pse? Sepse nëse ti je një nga këta persona që shkrepin shumë dhe bateria nuk mjafton asnjëherë, atëherë X3-shi ka mundësi që ti montosh një battery grip dhe të shtosh dy bateri tjera ekstra në trup. Pra, bëhet trupi edhe më i madh, mund të shkrepësh edhe vertikalisht dhe në të njëjtën kohë mban edhe dy bateri tjera ekstra. Pra, mban tre bateri në një trup. Dhe për disa njerëz kjo është shumë e rëndësishme, sidomos ata që merren me sporte dhe janë gjatë gjithë kohës që shkrepin, ku diun 2000-3000 foto në një event. Kjo është shumë e rëndësishme që ti të kesh battery grip sepse nuk mund të rrish pa shkrepur në momentin që ti je në një event shumë të rëndësishëm. Megjithatë, për këtë ka një zgjidhje që është të dy aparatet mund të karikohen nëpërmjet Type-C. Pra, nëse ju keni një power bank,
mund të karikosh të, edhe X3-in, edhe X10-in mund të karikosh nëpërmjet powerbank-ut dhe të zgjasësh baterinë në mënyrë shumë më të gjatë. Megjithatë, këto janë diferencat dhe këto janë benefitet e X3-it. Çfarë ka X10-a krahasuar me X3-in, do thonë ju? E para është trupi që është më i vogël, është më kompakt, është më praktik, është më kollaj për të mbajtur. E dyta ka, për ata që shkrepin shumë slow motion, e ka slow motion e dy herë më të shpejt. Pra X3-shi gjiron deri në 120 frames per second, X10-a gjiron deri në 240 frames per second. Një tjetër gjë shumë e rëndësishme janë film simulations, të paktën për mua, është që X3-shi nuk i ka Classic Neg Eterna Bliss Bypass. Dhe për mua Classic Neg është një ndër filtrat më të mirë që ka prodhuar Fuji në vitet e fundit, sepse simulon më së miri formatin e filmit dhe ka një karakter shumë të lezetshëm. Sidomos kur ti e shkrep në dritën e duhur dhe ngjyrash dritash ashtu siç duhet, atëherë ke një rezultat shumë të bukur direkt që në aparat. Okej, edhe X3-shi ka film simulation dhe nëse shkrep në RAW dhe shkon në Capture One, mund të marrësh eksaktësisht të njëjtën gjë. Pra film simulation që përdor X10 apo edhe X4 mund të përdorësh edhe te X3-shi. Por rezultati nuk është i njëjtë pasi nëse ti do ta tregosh një klienti, le të themi, te X10-a mund ta shohësh direkt që në aparat. Ndërsa te X3-shi do të duhet që të shkosh kompjuter dhe të thuash që okay, do duket më bukur, më besohu kur unë vetë ta punoj kompjuter dhe nuk është shumë besuese. Pra në përfundim, X10 apo X3-shi varet nga çfarë do shkrepni. Nëse do shkrepni profesionalisht dhe doni një aparat që t'i bëj shumë mirë të gjitha, atëherë unë do t'ju sugjeroj për X3-shin, sidomos për ata që bëjnë evente dhe fotografojnë dhe bëjnë video evente, gjëra shumë të rëndësishme që nuk mund të ripërsëriten. Nëse jeni në hapat e para dhe doni të mësoni aparatin dhe doni një diçka që t'i bëj pak a shumë të gjitha, atëherë X10-a do t'ju vi shumë në ndihmë, sidomos me opsionet e reja dhe feature-at që i ofrojnë këtë aparati. Shpresoj shumë që t'ju kenë ndihmuar sa do pak videoja, jo në vetëm në përzgjedhje midis këtyre dy aparateve, por në të menduarin se si mund ta zgjedhim aparatin e radhës. Shpresoj shumë që t'ju pëlqej edhe formati i videos, pasi unë jam akoma duke eksperimentuar dhe jam akoma në fazat e para që në të krijuar në këtë kanalin tim të YouTube-it dhe do ta vlerësoja shumë nëse do ndihmoni, do isha shumë i hapur për sugjerime, do doja shumë që të më jepni opinionet tuaja, një gjë që nuk ju pëlqen, një gjë që ju pëlqen. Ju lutem lini në komente ose më shkruani mua drejt për drejt në Instagram ose në YouTube. Do të gjeni linqet për çmimet dhe për referencat e aparateve që keni këtu poshtë në descriptionin e videos. Ju faleminderit për kohën tuaj. E di që është video pak e gjatë, por kam vërtet shumë për të folur për këto aparate. Ju faleminderit edhe një herë. Shihemi së bashku në videon tjetër. Dhe video tjetër do jetë shumë interesante, ju premtoj për këtë. Bashkë mirëpafshim.